Do të shkojmë tani larg, do të shkojmë në Australi. Thuhet pra se Australia ka vendosur tashmë epideminë në kontroll dhe ka filluar të planifikojë hapjen. Restorantet, parqet e lojrave dhe pishinat do të rihapen të premten në Sydney, pasi testimet në masë kanë treguar se përhapja e koronavirusit ka rënë ndjeshëm. Disa shtete në Australi lejojnë nga e hëna edhe udhëtimet për pushime brenda territoreve të tyre. Australia ndërkohë ka regjistruar 6941 raste me COVID-19 dhe 97 viktima. Por ne tani do të lidhemi me një kolegen ton, Flavia Kola, e cila është në Melbourne. Flavia, të përshëndes, si paraqitet situata në Australi? Përshëndetje. Nëse shikojmë situatën apo përhapjen e pandemisë së koronavirus në të gjithë botën, mendoj se Australia është në një pozicion të mirë ende, duke qenë se ne tani më kemi kryer testime masive, sidomos gjatë 2 javëve të fundit, mund të them se parkingjet e të gjitha qendrave tregtare ishin shndërruar në mini ambulanca, ku merreshin kampionet e personave që dyshonin se ishin të prekur nga virusi. Janë kryer deri tani 795.000 teste dhe vetëm 6929 raste kanë qenë pozitive. Dhe duhet të thënë se numri i të shëruarve është 6135, çka bën numrin e rasteve aktive të vogël. Janë vetëm 700 raste aktive me koronavirus në të gjithë Australinë. E pikërisht në situatë ku numri i të prekurve është relativisht i vogël, por masat janë ende shtrënguese sepse ne vazhdojmë të jemi në lockdown, bëri që sot të regjistrohej protesta e parë kundër masave kufizuese që ka vendosur qeveria australiane. Duke qenë se policia, po? Jo, mund vazhdosh ndërkohë. Duke qenë se policia ndërhyri për të detyruar protestuesit të respektonin distancën sociale ndërmjet njëri tjetrit gjatë protestës, protesta avancoi me tensione pak më të larta dhe disa protestues madje janë gjobitur me gjoba deri në 1600 dollar australian. Gjithsesi, do të shikojmë zhvillimet gjatë kësaj jave se si do të vazhdojë situata. Ndërkohë, si po e kalon COVID-19 komuniteti shqiptar atje? Komuniteti shqiptar është më tepër i vendosur në Shepperton, i cili është një zonë 3 orë larg Melbourne-it. Si që më tha keni parë zhvillimin e të gjitha vendet dhe botës, edhe në Australi, epicentra e virusit kanë qenë metropolet, Melbourne, Sydney, aty ku ekonomia është më zhvilluar, aty ku lëvizja njerëzve është më zhvilluar. Dhe Shepërtoni është një zonë pak më largë qendrës, edhe rastet kanë qenë më të vogla. Deri dje, aty regjistroheshin vetëm 10 persona me koronavirus, ndaj mund të them se komuniteti shqiptar atje është shumë pak i rrezikuar apo i ekspozuar ndaj këtij virusi. Gjithashtu, duke parë numrin pozitiv që regjistron Australia për të prekurit, mund të them se ende nuk mund të kemi ndonjë rast të konfirmuar të shqiptarëve të prekur nga ky virus. Po. Flavia, si po shkohet në plazh, sepse ne deri në këto minuta që flasim kemi përcjell lajme që njerëzit janë drejtuar bregdetit. Ka qenë tepër e vështirë në fillim, me thënë të drejtën, për detyrimin e australianëve të respektojnë masat kufizuese, sepse plazhet këtu janë një pjesë e përditshmërisë së shumë prej tyre. Megjithatë, të gjithë kryetarët e shteteve kanë dalë me masa shtrënguese për të gjithë ata që thyen rregullat e respektimit të masave kufizuese dhe deri tani nuk ka patur shkelje masive të këtyre rregullave. Duke qenë se ne po hyjmë në një sezon më të ftohtë të vjeshtës dhe të dimrit, duket se është më pak tunduese tani thyerja e këtyre masave kufizuese. Gjithsesi, impakti që ka patur në ekonomi është ajo që po e nxit më tepër tensionin në komunitet për të treguar se janë lodhur pak nga këto masa shtrënguese. Po, sigurisht, ne kemi ndjerë këtë edhe në përmjet lidhjeve të tjera që kemi pasur sot, jo vetëm në qytetet tona, por edhe në Europë. Unë të falenderoj për këtë biset që zhvilluam së bashku, Flavia Kola.